Pandemia nuk mundësoj zhvillimin fizikisht të samitit të Sofje si pjesë e procesit të Berlinit, por kjo nuk ndaloj liderët e bashkimit e Europian dhe krerët e gja shteteve të Balkanit përëndimor të miratojnë online ngritjen e një tregu të përbashkët rajonal dhe angazhimin për një agent të gjelbër në këtë rajon. Tregu i përbashkët përfshin Shqipërin, Bosnjë e Kosovën, Malin e Zima, Qedonin e Veriut e Serbin dhe synon të kryoj një rajon më konkurues dhe mafer tregjeve të bashkimit e Europian. Gjashtë vëndet e Balkanit përëndimor për me stregu të përbashkët do të kenë më shumë mundësi punësimi, udhëtimi dhe studimi në kushte më të letësuara e papengesa në rajon. Gjatë samitit, sekretarja e përgjithshme e kshillit të bashkëpunimit të rajonal, Majlinda Bregu, vlerësoj zhvillimin e një tregu të përbashkët. Western Balkan 6 governments Qeverit e gjash vendeve të Balkanit përëndimor janë autorët dhe ata që do të abëjnë në realitet tregun e përbashkë rajonal. Plan i fuqizon lëvizjen e lirë të njerëzve në rajon. I mundëson komunitetit të biznesit të provoj potencialin e një tregu të përbashkët të bazuar në modelin e tregut të vetëm të bashkimit e Europian. Në samit, Shqipria u përfajsua nga Kryeministri Edi Raman, dërsa Kosova nga Kryeministri Avdulla Hoti, Pjesë e samitit ishte edhe kancelaria Angela Merkel, presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, presidenti francesë Emmanuel Macron dhe komisioneri për zjerimin Oliver Varhej.